puškom, šere, pretpa. Uaj, kaka RBK iso not. Bitch. Ku, tosh. Pora da finisha, ta je lažna. Uaj, da ta vrećam. Stand up there, I press on. No, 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 no. A që jenë vitë gjime shkojmë bukë, se i preshëm to. Ta është bunë të hacking, ko bë dalë. Përët pa. Requesting recon. Ku, që mua? A dhe... Po normal, dhe ta e kiton shkë. E në pjumën. Shkoj, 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 në njën kamet, nëllë tonë, shtë shtë në dërdesën e. Ku këtë e? Shkoj e në ki, në shto për të mirë, shko një shpe. Ko, ko, e no, da to t'i vrasim, to e t'ma t'nolë t'jan, kret pa, shtë në dërdesën. Kret sa të ndrëgë të irim, pa? E në bukërsim t'i nërë. Ku vesel t'i fta ku? Qa ku t'du? No? Gjemish. Qa e ku ma? Shkoj, shkoj. Qaj ku hika, na mund t'i vdje, këta ka t'i hika. E shë. E t'i t'i një epi këmbi. Kje bon gabimin e jetë, sa më nuk kina që t'i bëjmë të gjina o fanshte, po shta hesh, dhe mire na vajtë dhe mja. Sa problem. Qaj ku. Ska shilë të dojgja. Shom larë pas duket më. Qeku, shom larë. Ka më i linja, ta të më i lit hike. Unë di dalë për këndi para. Ok, kjo nuk a i shputema. Mon shputuaj, pretpa. Qek e dropin. Dik, shkuaj, thash, nuk mund.